قفسه تي كي نزامرت باسترد تشندوش نكوش ادن حرام نكوش ادن الكحول نكوش ادن تفرنيمن اشنوش الحمد لله نريغو بوتاش مسبريت تشي نزامر تيلا اوشت اميك ادن حرام مسبريت تشايو زامر كوم اداش تو كتو مسبريت Nuk no mundet me dasht ajo. Nuk ka mundësi me dasht ajo. Ajo është komplet kontrast, do më dhe nuk ka mundësi me dasht ty. Mos prit për tina, po asë mësoj dhe nga që nuk dënë ty një zemër t'il. Po edhe në anën tjetër, Allah në rujtë, nëse ti e ki zemër në presht, mosu që dit pëse nuk i dënë njerës dhe hajret. Si te pa ish një njerë të punu hajret, të pengat. Nuk është problemi të aji, të ti e ki prish zemërën tane. E dënë mishë haramin, e dënë dyftyrsin, e dënë gibetin, përgojimin. Tash, po pri që për me njëherë ti me dash për shama në imami si lëfjat hajrë, i jo, nuk e dënë zemra jote ata. Zemra jote nuk ka mënsi me dash të ata. Do më thënë, puno me zemrën tane, rigate zemrës tane, për shkak se ti së më nëshë me i dash të ata që punojnë hajrë. Haro ato, nuk ki mënsi. Zemra jote nuk ka mënsi me ka në lidh me një zemrë e cilë e dënë hajrën. Zemra jote ptash është të edasht shërën, nuk është faj i atina. Ajna është shumë njëri mirë, problemi është të kush? Të zemra jote. Se zemra jote është varë komplet. Tash me dash me shëru pak i dhem. Që si ti kujdesu për zemrën tane, pastrua zemrën tane. Muna me menu hajrë, jelo me përmenë Allahun Azogjel. Mo falë, me adhru Allahun Azogjel. Me lezu për dinin e Allahot Azogjel, me lanë përgëjimin, me lanë shikimin haram, edhe kime pa shkon, filan të i dasht njerës të hajrit. Pra ta për fund, për thamë, musliman, qovë se dikush nuk dënë, nuk do më thënë që faj është të ti. Ndo që zemra jote është të shnosh. Pra ta, dikush që ka zemrën e smut, nuk ka qef më afru nga teje. Ska qef. Po edhe në qovë se ti, Allah në rrit, e ki zemrën e smut, Dikush që ka zemrën e shnosh, nuk ka mundësi me dashtë e zemrat. Allah na rujt e na i bashkof zemrat tona.